Të nderuar shikues më mbrëmë dhe mirë se takohemi në argument. Tema e debatit të sontëm do të përqendrohet kryesisht rreth aktualitetit politik në vend. Pra, politika apo politik bërja e subjekteve politike dhe sfidat të cilat i presin ata deri në zgjedhjet e parakohshme të 12 prillit. Në studio për të biseduar në këtë temë kam dy profesor universitar, zotin Qeni Nuhiu, mirëmbrëma, mirë se erdhët, zotin Nuhiu. Mirë se u gjeta, falë derit për ftesë. Dhe zotin Bashkim Selmani, mirëmbrëma, profi, mirë se erdhët në argument. Mirë se u gjeta. Edhe pse ka shumë rëmuj, profi me ju do të filloj krye këput në kuvendin republikane dhe ato disa ditë para shpërbërjes së ti, konfuzionet të ndryshme, me gjitha to sot, bo një punë mirë, pra kishim një ceremoni me rastin e miratimit të protokollit për antarësimin e vendit në NATO, ceremoni kjo e cila u përshëndet kryesisht me një dakordim të të gjitha palëve, pra u votua me një anonimitet me të gjitha palët, dhe më pas edhe reagimet e ndërkombëtarëve, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se ky proces më llogaritet veç më i përfunduar. Nga ky proces nuk ka kthim mbrapa, por me gjithse ka mbetur ligji për mbrojtje i pamiratuar, duke ditur se Macedonia me gjithatë ka një obligim sa i përket pjesës asaj si antare 30 e plot fuqishme e Aleancës së Veriut të Atlantikut. Komenti juaj do doja shkurt lidhur me këtë ngjarje, ta nderojmë edhe ne këtë ditë të veçantë për vendin, sigurisht. Është fakt se në kuvendin e Republikës Maqedonisë së Veriut gjithmonë kanë ndodhur ngjarje dhe tragjedi, me cilat edhe qytetarët jo gjithmonë janë ndjerë në pozita të lakmuara. Mirë po, sot është një akt shumë i mirë pritur, po sërish për komunitetin shqiptar, për rastje se këtu gjitha premtimet e partive politike që e mbërë, e mbërë NATO dhe Bashkimin Europian. Dhe kjo pjesë është e misë ardhur për rastje se jo vetëm si akt juridik për koncentrimin dhe veprimet e më të tjeshme, mirë po do të kontribojnë në mirëqenje në vetë shtetit, në sistemin e sigurisë, pjesa bazike që sepse në një shtet ku ka siguri, ka dhe mirëqenje edhe ekonomik. Prandaj është një akt shumë i lartë, është për të përshëndetur, dhe këtu do të filloj edhe standardizimi gjitha ligjeve, standardizimi i gjitha momenteve me të cilet në kontinuitet dheri tash ka pasur shumë shkelit ndryshme qofë në pregatitje në kuadrove, për zgjedhjet ndryshme me karakter politik ose kështu me radhë. Mirë po, prej sot, unë jam shumë i lumtur për arsye se ne kemi fakultetin e sigurisë në Universitetin e Tetovës dhe në këtë rast kemi nxjerrë mbi 5 gjenerata, të cilat janë të specializuara në këtë lëmi dhe do të jetë një element shumë i mirëardhur për arsye se duan kuadro të reja me të cilat nuk mungojnë resurset shqiptare. Prandaj pa në prizmin juridik, po ashtu dhe në elementet e ndryshme përse përket veprimeve ose ligjit të ushtarakut dhe ligjeve të tjera, pat edhe kohëve të fundit që më thonë diskutohet edhe ligji për agjencionin teknik operativ, po ashtu dhe ligjin për agjencionin për zbulim, po ashtu dhe kundër zbulimit kështu me radhë. Kret këto, Maqedonia tani të tje do të ecë në rrugë të mbarë, për arsye se nuk mund të veproj ashtu siç ka dashur deri tash të veproj, në emër të vetvetes dhe në dëm të qytetarëve dhe është për ta përshëndetur dhe është në të vërtetë një ditë shumë e veçantë, për arsye se në aspektin e sigurisë, Maqedonia tani mund të marrë një kaj tjetër dhe në aspektin psikologjik edhe vetë qytetarët do të jenë më të sigurt në të gjitha porët e jetës së tyre. Po, në aspektin juridik, profi, a kemi precedent duke ditur se Spanja akoma nuk e ka ratifikuar protokollin dhe vendi veproi ashtu siç veproi Mali i Zi? Në kohën kur ratifikoi protokollin për në NATO, a do të thotë kjo një precedent? Ka, në gjuhën juridike. Ka zbrastira, për arsye se në rrethanat të caktuara tash u hapën disa momente pas suspendimit të kuvendit, të rikthehen dhe forma të tjera. Mirë, po gjitha çdo formë tjetër e veprimit që të ishte do të linte zbrastira për kontest eventual mes partive politike. Mirë, po është hera e parë që kuvendi sot tregoi një pjekuri shumë të lartë, me 114 vota dhe asë një kundër pa abstenim, do arrije e kulmi marveshës, mirë por nuk ka shkelje, përse i përket procedurave, për arsye se gjithçka që bëhet me vullnetin e lirë dhe me mbështesimin
e palve nuk ka asnjë zbrazësirë dhe kjo ishte në aspektin juridik nuk ka shkelje, mirë po në aspektin moral nuk mban edhe aq. Mirë po në prizmin e rrethanave ndërkombëtare, Maqedonia nuk është i vetmi shtet që vepron në këtë mënyrë, ka pasur edhe raste të tjera, mirë po është një praktik me të cilën është më mirë të bëhet herët se sa të bëhet vonë. Prandaj nuk ka ndonjë vështirësi juridike që eventualisht do të linte një shtek për të kontestuar qoftë nga gjykata kushtetuese ose me rrethana të ndryshme, pra si se është interesi i përbashkët. Megjithatë, do të ishte më mirë të respektoheshin gjitha procedurat siç parashifet, domethënë pas certifikimit edhe nga Spanja, megjithatë është për të përshëndetur, edhe pse në aspektin moral nuk është në rregull. Pa marrë parasysh rrethanat, se edhe momenti i datës së zgjedhjeve, parasysh se këto ishin zgjedhje të jashtëzakonshme, duhet të pritet edhe pak, sepse është akt shumë i lartë. Mirë po, është për të përshëndetur edhe dakordsinë mes palëve të gjitha partive politike, dhe është edhe për ne qytetarët nuk do të ketë ndonjë kontest eventual që do të lindë në një shtek për të kontestuar në rrethana të caktuara. Zoti Nuhiu, në aspektin ju me që jeni edhe politolog, në aspektin politik si e shikoni miratimin e protokollit për antarësimin e vendit në Aleancën e Veriut, pra unanimiteti plotit të gjithë deputetëve për në NATO, pra të orientuar ka perëndimi dhe shëbat. Të gjitha rreziqet dhe dyshimet që ishin paraprakisht, a do të thotë ajo është më kapitull i mbyllur për Maqedoninë? Po, në jonë që edhe unë shpreh knaqësinë time, që Maqedonia pas një rrugëtimi 3 dekadash, do me thotë që nga viti 1993, kur për herë të parë është deklaruar Parlamenti i Maqedonisë për antarësim në NATO, ka të miratuar rezolutë, kemi arritur deri te dita e sotme, që do thotë përmbyllje e këtij procesi afër 30 vjeçar. Ka qenë një rrugë jashtëzakonisht e vështirë, me shumë sakrifica, me shumë fërkime të mbrojtshme politike, me shumë ndikime nga jashtë anti-NATO e kështu me radhë, por më në fund u kurorëzua me sukses. Çka do thotë kjo politikisht për Maqedoninë? Do thotë një unanimitet që zakonisht unanimitetet në demokraci shumë edhe nuk preferohen, mirë për këta e mendim ashtë të mëdhaja, sa që ja vlerë të kihet unanimitet edhe të përshëndetet, që do të thotë se fare nuk ka përçare apo plasariqe politike në Maqedoni lidhurve këtë qështë. Edhe vetë presori e përmendi, pra shifrat votimi në parlament, tregon se Maqedonia i ka hi shumë seriozisht këti procesi edhe që përfundoj. E tani, pse u miratua para Spanjës, personalisht ju them të drejtën, nuk kam pritë se Maqedonia do të shkoj në vit të zgjedhor, disa muaj në zgjedhje parakohshme, mbasi nuk kisha ndonjë arsye, megjithatë, është vendimi i parlamentit edhe i partive politike, vendosen ashtu si vendosen, është marrëveshje produkti i marrëveshjes politike, por megjithatë, është mirë që u miratua. Pa që tha profesori qëndron, janë praktika të ndryshme, po mendoj se këtu ka edhe diçka tjetër. Ka një, ka pas, është ki një veprim që tregon një, si them një, qasje jashtëzakonisht serioze të Maqedonisë, se rrethanat ndërkombëtare ta shumë shpejt mund të komplikohen. Edhe derisa të presën të miratoj, do të thonë, qeveria e Spanjës mund të komplikohen rrethanat diku tjetër. Praktika ka qenë që çdo herë e fundit e ka miratua, e kanë miratuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithatë tash kemi përjashtimin e dytë në aspektin politik, pra mban. Domethënë arsyeton në aspektin e sigurisë, po ashtu, domethënë i bëhemi antar të një sistemi kolektiv të mbrojtjes me të gjitha të drejtat dhe përgjegjësitë. Do të ketë impaktin e vet edhe në politikën në Maqedoninë, në politikë bërje, nga se NATO-ja definohet si aliancë politikë ushtarako-politikë, që do të thotë segmentin e sigurisë edhe segmentin e politikës, që po ashtu do të ketë impaktin e vetë edhe në çështjet tjera të demokratizimit të shtetit, të profilimit të konceptit të shtetit. Gjithashtu, do të thotë, nuk do dilemat se nga lindja, nga perëndimi, me këtë ditë hiqen. Aq më tepër, ku pra rezultati e fletë që 114 me 0, pa abstenim, është një rezultat, them, vërtet impozant, do një votim impozant. Prite kjo nga opinioni, nga
Sinqerisht, prita se mund të ketë edhe të përmbajtur, por nuk ndodhi, dhe mirë që nuk ndodhi, për kësi projekt, ja vlen të jemi unanim të gjithë. Po, dakord për këtë pjesë, unë do desha pak të përqendrohemi te kjo pjesa tjetër, që për fat keq nuk ka dakordim dhe harmonizim të qëndrimeve. Është ligji i prokurorisë publike. Profi prap me ju do të vazhdoj. Po. Si jurist që jeni me gjuhën juridike fillimisht, a ka hapësirë që të mendohet se kjo përbërje parlamentare, kështu si është, me këtë kaos, me këtë rëmuja që më tepër që ishim dëshmitarë të gjithë gjatë ditës së djeshme, dërgohet në kuvent një verzion, më avon hiqet, nuk ishin rrethana të njoftura se çfarë është duke ndodhur, mediat, gazetarët mbetin deri në orët e vona të mbrëmjes në kuvent për të pritur seancën të cilën duhesh të krye parlamentarit Alat Xhaferi të hapi pra të 135-ën me radhë, ku do duhet të miratohen nevoja për miratimin e ligjit për prokurori publike. Dhe më në fund, ajo ndodhi, me gjitha to, a ka kapacitet kjo përbërje parlamentare të miratoj një ligj të prokuroris publike, kështu si është? Kapacitetet realisht gjithmonë ekzistojnë nëse është vullneti i pastër i vigjilancës. Po në këtë rast nëse analizohet duke parë parasysh edhe vullnetin sigurisht sepse kemi dhe këtu mosmarrëveshje këtu diametralisht të kundërta janë qëndrimet e subjekteve politike pozit opozit në këtë drejtim. Po pikërisht këtu është edhe dioptria e sinqeritetit të partive politike, që liçë shumë i ndihshëm që nga fillimi e patë se si uzurpohet tërë sistemi i sigurisë dhe erdhi deri në kapitulimin e saj, pikërisht ishte ky ligj dhe shumë ligje të tjera në kontinuitet që arritën kulmin e së keqes dhe dështimin ndaj krimit dhe kriminalitetit. Është një përvojë shumë e hidhur, njërën anë, dhe anën tjetër është një dinakri mes LSDM-s dhe VMR-s në kontinuitet është konstatuar. Kush po bën dinakrin? Raportet mes VMR-s dhe LSDM-s që nga pavarësia maqionist, drejtit të sot më është dëshmuar se po bashkëpunojnë me dinakri, në intereset të caktuara, gjë që nuk mund të dërehet në publik, por në realitet dhe nga mbranda, pikërisht, fejësia i ngelit LSDM-s, për arsye se që nga momenti i parë me ardhjën e LSDM-s, zoti Zaev, i cili shpik unicionin e pajtimit, që në gjuhën juridike nuk njihet pajtim, gjë njëri që bie kundërshtim dhe then ligjin, detyrimisht duhet të përgjigjet rrethanave të caktuara. Dhe tash, këto dy partitë politike më të mëdha, fërkimet e tyre, që po ndodhin kohëve të fundit, e patë edhe që i solën një situatë palakmore dhe vetë partitë politike shqiptare që gjithë reaguan me të drejtë, edhe gjithmonë duhet të reagojnë në atë mënyrë të bashkuar si për gjitha ligjet tjera dhe është për të vlerësuar reagimin e partive politike shqiptare. A ishte i qëllim shumë akti i konfuzionit i cili ndodhi me draftin i cili u dorëzua fillimisht nga qeveria dhe më pas doli propozuesi apo më konkretisht ministri i drejtësisë dhe tha që është bërë një lëshim teknik dhe është dërguar drafti tjetër. A është bërë kjo me ndonjë qëllim? Ka ndonjë prapavi këtu? Përmendom në bashkëpunimin e bashkëveprimit mes LSDM-s dhe VMR-s dhe faktikisht ata ku nuk e gjejnë vetveten të sigurt të reagojnë në këtë mënyrë. Sepse çdo ligj që e sillin, pikërisht edhe këtë ligj që është më i ndihshëm, për arsye se mund t'i themi pjesa dërmuese, pjesa dërmuese këtyre autorëve janë vetë të partive politike, VMR-ja si shkaktare gjithë atyre pasojave dhe LSDM-ja me fshehjen e saj apo mospërballjen e drejtë për drejtë, arrin që të jenë në kompromise të caktuara dhe të bien dakord për të mbrojtur partitë e tyre, grupet e tyre dhe vetë kriminalet ose të dyshuarit kriminalit. Pse nuk do të jetë ky ligj i suksesshëm dhe pse nuk do të bëhet? Mund të detari kompromisin e saj për të bërë, mirë po vetë në ndryshimin, po ta zëmëneni 110 dhe që të në linija 1, që përgjimet mos të meren si prova argumente e këshmera, ne në aspektin juridikë... Prokuroria të mos ketë mundësi po, që të ngejë... Po, mundësi që të metë po. Po, mbi bazën e materialet të përgjimara. Në 110 të linija 1, po ashtu po. Dhe në linija 2, paragrafi 3... Dhe asgjësimi i materialeve të përgjimara, po. Kjo vetëm vetë në aspektin juridikë, që do të thotë? Në aspektin juridikë do të thotë se në këtë rast, ky ligj i imponon gjykatës se si të veproj me provat materiale dhe me argumente. Dhe kjo është ndërhirje politike, pra ky ligj është për ta kundërshtuar.
sepse pushteti i tretë, në këtë rast pushteti gjyqësor, është i pavarur dhe gjyqësia gjykon mbas provave, qofshin verbale, materiale, argumente të ndryshme që janë në kundërshtim me parimet ligjore, dhe do të ketë përgjegjësi. Dhe në këtë rast ky ligj dhe ky nën, prandaj është diskutabël, që imponon gjyqësorit që të mos të përfillet dhe të mos merret parasysh. Edhe këtu me të drejtë Partitë Politike Shqiptare reaguan, thellësisht se nuk përmban në aspektin ligjor, e cila në kontinuitet do të riprodhoj akoma më shumë paqartësi dhe këtë rast keqbërësi do jenë shumë komod. Pse është më e komplikuar se sa e shohim ne në aspektin publik, për arsye se çdo ligj që sillet do të ketë tre elemente bazë. Elementi i parë është pjesa historike, elementi i dytë është gjendja faktike, që ta lexoj ligji terrenin dhe pritshmëria e ligjit. Dhe në këtë rast nuk mund të jetë ky ligj kualitativ dhe cilësor, për arsye se nuk u lexua gjendja faktike. Gjendja faktike do të thonte që gjithë ato lëndë që evidentoi Prokuroria Speciale, paralelisht duheshe të merret gjykatë, që nga fazat prejudiciare, ose paraprake, deri në fazën përfundimtare. Mirë po, ki element nuk u arritu, dhe nuk u dëshmua fajësia, po pa fajësia që në të rast edhe vetë ish presidenti përshpejtoi që të krijoj falë. Në moment, profi, këtu... To janë tri elementet bazë. Dakord, me gjitha to, në bazë të një marveshje që është borë paraprakisht, pra në 2016-ën, marveshja e Prizrenës, parashikon të formimin e prokurorisë speciale dhe me mandat për të hapur lëndë nga materialet e përgjuara brenda 2 vitesh. Pa i li që parashitik. Dhe tani, ato lëndë që i ka hapur prokuroria speciale, në bas të këti ligji që duhet të miratohet, pra është në procedur, do të thotë që ato lëndë që janë të procedurme, ato do të kalojnë, por nuk mund të hapen lëndë të reja nga materialet e përgjuara, deri në 2017-ën, pra. Lëndë të reja nuk mund të procedohen në bazë të materialeve të përgjuara. Andaj dhe ato parashikohet që të zhduken, që të zgjesohen. Po, ta fillojmë ne prej fillimit. Pra këtu është edhe marveshja për të cilën bështeten një marveshja paraprake. Sa prova janë zgjesohet? Barë që lëndë nga prokuroria, prokurori speciale, prej prokurori speciale këtimis. Vetë kjo është vetë procedura zgjesimi këtyre provave materiale. Pra ndërë shumë e dhimshme e shumë vonë. Kjo faze e parë, faze e ditë. Po të mirat materiale nga këto lëndë që janë milionsh, e nuk i dim vlerën e këtyre. Ku janë këto para? A kanë të drejtë? Pikërisht është edhe problemi esencial se kemi... Aleanca dhe desa që thonë se me nenin 110, alineja 1, bot amnesti, edhe një amnesti e re për rastet për krimin dhe korupcionin në Maqedoni. Amnestia kapitale e pamë se në çfarë situate asgjësoj prokurori speciale. Edhe tash njëtin gabime ndodhin. Pse ndodhin? Sepse në kontinuitet duhet bëhen pajtimet mes LSDM-s dhe VMRO-s për të shpëtuar grupacionet e tyre. Dhe prandaj nuk është në rregull në aspektin moral ligji që sillet, për arsye se nuk kanë edhe mbështetje gjyqësore se si të jetë funksional. Dhe pikërisht me shumë të drejtë Partitë Politike Shqiptare, unë jam shumë i lumtur që njëherë për gjithmonë e kuptohen që duhet të reagohet në kohën dhe në momentin e duhur. Dhe pikërisht reagimi në kohën dhe në momentin e duhur u pranua pikërisht për këtë shkaqje, se tani kjo është, mund t'i themi, falje në katror. Por në këtë rast në aspektin ligjor që kemi drejt për së drejtë ndërhyrje edhe në sistemin gjyqësor, sepse gjyqësori është ai që vlerëson provat e ka liri, a ka autonomi, është funksionali gjyqësori që mbas tyre provave materiale, verbale, po dhe të përgjuara, të veprojnë në mënyrë të drejtë. Dhe ky ligj ndërhin drejt për së drejti në sistemin gjyqësor, që në aspektin etik dhe moral është e papranuar, mirë po, siç duket, pazaret mes LSDM-s dhe VMRO-s akoma janë të pazgjidhura, dhe kjo e bën humbjen e besueshmërisë si tek qytetarët, dhe një përfitim për të standardizuar çështjen e negociatave dhe adherimin në Bashkimin Evropian, vetëm është një hudhje e situatës nga një kënd në këndin tjetër, por e shoqëruar me falje dhe me amnesti interne në përmjet ligjit. Provi politikisht, a prisni që ky ligj i prokurorisë speciale, i prokurorisë të përgjithshme publike, i cili është në procedurë të miratohet nga kjo përbërje, duke qenë se patëm edhe reagime nga subjektet politike shqiptare, Alianca dhe Besa konsideruan apo e vlerësuan nenin 110 si amnesti të re, ndërko që Bashkimi Demokratik për Integrim reagoi sepse verzioni i cili është sjellur në kuvent nuk parashikonte
kërkesën e tyre që të futet Badenteri në pjesën e përzgjedhjes të prokurorisht shtetëror. Dhe tani, a prisni që kjo përbërje aktuale, me këto dilema, me këto konfuzione, apo, si që thot edhe VMRO DPMN-ja, me këtë kaos juridik, të miratohet një ligj i tillë? Që një duket se momenti, vetë fakti që ula ky ligj, ditëve të fundit të funksionimit të kësaj përbërje të parlamentit, fletë për një qasje dhe jo seriose. Nga se, ligjet këtila nuk mund të silen pa konsenzusin e gjithë partive politike. Jënë ligje, pavarësisht, me numrin e votave mbrenda që miratojnë parlament, jënë ligje që lën pasoja faqgjate në shoqëri. Parlamentari, është e mundshme, tash nuk e di, duket se koalicioni qeveritar, në rast tash prej ashtu i reagimin e BDI-s dhe ndoshta mund BDI edhe mos e përkrah nëse nuk futet parimi i Badenterit, megjithatë, po ku do t'i sigurojnë votat, profi, atëre nuk kanë 81 vota. Por derisa shkojnë në këtë formë, me siguri dhe mund t'i sigurojnë, pikrisht në atë që tha profesori se kur vinte çështjet kërkesa shqiptare gjendet gjojnë përbashkët mes dy partive Maqedonas. Pra, ndoshta nuk mund e tërë VMRO-ja të rreshtohet pas këtij ligji. Mirë po deputet të caktuar, siç doli një fraksion, tash mund të dalën individ në fund, ta prekrahni dhe të kalojë. Po deputet shqiptar janë me shumicë dhe nuk mund ta mbulojnë tetësia e pavarur e VMRO-DPMN-s. 80 janë me shumicë, janë 20 deputet gjithsej. Vet fakti se është vazhdu edhe për disa ditë, si kur duket shpërbërja e parlamentit, LSDM-ja është vendosur ta çojë deri në fund. Mirë po, çka pas? Do fitojmë një ligj që do të polarizojë shoqërinë në tërësi, opinionin në tërësi, fillimisht do të them do të kemi polarizim apo një dëshpërim të shqiptarëve, të që reagojnë me të drejtë parti shqiptare të gjitha, çdo njëra për arsyet e veta, po si qëndrim ekzistojë një të arsyeshme, edhe e dyta ka mundësi, pra jenë të vendosur të kaloj tash, është që është që numra është mbrenda, mirë po, LSDM-ja këtë liqë e ka kuptuar si them, shumë ijetike me cilën dëshirot të shkojnë në zgjedhje. Pra, vetë qasja ndaj këti ligji në amundson që kjo të bëhet pjesë e fushatës para zgjedhore dhe zgjedhore. VMRO-ja do të të du të kundështojmë, LSDM-ja të e miratum, ja dhuron e Evropës, pra ne e miratum, ligji për prokurorin publike, aq më tepër, ku edhe në mes të faktorit ndërkombëtar, Britania e Madhe, SBA, edhe Unioni Evropian ka divergjenca. Pra, Unioni Evropian doli me kumtes se nuk përkrahi me çdo kusht miratimin e ligjit, ndërsa qëndrim pak më të fortë, ashtu të them, me qëndrim dolën SBA dhe Britania e Madhe, që me çdo kusht duket se insistojnë që të sillet ky ligj. Pra, unë e pres që të ketë akoma debate këtyre ditëve për këtë ligj, mirë po, mos u habitni edhe nëse miratohet në formë kështu me deputet të them kushtimisht të trembëluar që ta votojnë ligj. Nuk është çudi edhe nëse votohet. Profesa, ligji mund të llogaritet si zgjidhje e duhur për funksionimin e përfundimin e ligjit, për funksionimin e pushtetit të së drejtës, që të luftohet krimi dhe korrupsioni para apo pas kësaj periudhe, le të themi, po pa ndonjë revanshizëm politik. Unë kam qasjen reale, dhe me thonë, përse për këtë funksionimit të gjithësor, që nga fillimin dhe në këtë studio kemi kundështu se... Kemi folur shumë për... Po, kemi kundështu se zgjidhja e vetme do të ishte, njëre për gjithmonë, që sot me sigurim do të diskutonim këtë çështje, në themelësinë e prokurorisë speciale, detyrimisht të bësht edhe gjykata, ndërkombëtare, në kuadër të sepse këtu ka elemente dhe kriminalitetit ndërkombëtar, si një pjesë e parave që ikën nga Maqedonia bashkë me Gruevskin, nuk kupton që ikën një keqe dhe ikën të mirat materiale nga Maqedonia. Dhe mos themelësia e gjykatës, pra, e la të vetmuar prokurorinë speciale, sepse sado që u bë e luftë, fillimisht patë shumë moral të ngritur, shumë përkraje, u përkraje nga gjitha partitë politike dhe i pa duar shumë hapur prokuroria për të vepruar. Mirë po, krimi sa më shumë që bëhet publik, aq më vështirë është për të gjithë zgjidhjen. Dhe nëse nuk u kriju pra prokuroria speciale dhe gjykata, atëherë
ndodhi kjo që është. Tash edhe ky ligj, edhe si ku të cilët në këtë formë, edhe pse pretendohet në këtë mënyrë, përsëri është shumë i përshpejtuar, për arsye se nuk është lexuar mirë dhe drejt gjendja faktike. Paralelisht me këtë, do të ishte shumë mirë që në kontinuitet me këtë ligj të veçantë të bëhet edhe një digasteri veçantë në kuadër të gjykatës, e cila do të merreshte enkës me këtë lëndë, mund t'i themi si gjykatë speciale në kuadër të gjykatës penale ose krimeve të rënda që të mund ta quajmë, dhe do të krijonte një situatë komplet serioze dhe vullnetin e palëve se janë për të zbardhur dhe ndriçuar të gjitha veprimet penale me karakter ndërkombëtar. Faza e dytë, po nëse dëshirojmë të arrijmë një besueshmëri tek gjyqtori, atëherë pse duhet të formohen, si të them, reparte paralele? Kemi një repart për të luftuar krimin dhe korrupsionin, tani duhet edhe një repart i ri. Në gjykat kemi, pra në gjykat penale, tani duhet edhe një gjykat pjesë speciale e gjykatës që do të ndjeki krimin dhe korrupsionin, themi të kravatave të bardha. Është fakt që gjithmonë e kam pretenduar dhe gjitha studimet flasin. Macedonia ka një çështje shumë themelore, për nga zgjidhja shumë e komplikuar, mirë po për nga ndarja e pushteteve dhe nga ndarja principiale e parimeve kushtetuese, që në këtë rast i jep veprim gjyqësorit, momentin që do të heq dorë politika nga gjyqësori, gjithçka do të funksionojë. Dhe këtu pengmarje e politikës së gjyqësorit në numrellën e saj dhe me dirigjime që në këtë rast fillojnë pretendojnë edhe nëpërmjet ligjit, jo rastësisht kinën është kundërshtues, që nuk kupton që në kuadër të kësaj mentaliteti i vjetër i gjitha partive politike, flas në këtë rast pushtetit, pretendojnë që gjithmonë të mos e humbin gjyqësorin. Dhe nuk kam shpresë se këtë Maqedonia mund të ta bëjë, mirë po kam bindjen se tani më është faza e parë në aderimin e NATO, që do të kemi komplet një qasje tjetër ndaj gjitha këtyre rrethanave, sepse përveç se është organizatë politike, ka të bëjë edhe me sigurinë. Dhe siguria, sa më shëndosh që të jetë, është më funksionale do të jetë edhe gjyqësori. Mirë po, edhe me Bashkimin Evropian, që aty kam shpresat, do të shihni këtu edhe sikur edhe Bashkimi Evropian nuk ka qenë aq energjik ndaj Maqedonisë, sikur ja ka zgjat duarën që na jep neve të dyshojmë vallë ku shkon ato paratë që janë në vlerë shumë të lartë, ku qëndrojnë, me që është Gruevsi në Hungari, besojmë që edhe mjetet mund të jenë atje. Kjo është një dyshim shumë i madh që është për të studiuar në të ardhmen në aspektin juridik. Mirë po, pjesa tjetër, nëse analizojmë përvojat e vendeve fqinje, do të shihni që Bullgaria është një situatë shumë më të vështirë se Maqedonia përse përket krimit dhe kriminalitetit organizuar. Mirë po, me ndihmën e Bashkimit Evropian, resurseve njerëzore, po ashtu dhe bashkëpunimit, plotësimit të kërkesave, se pikërisht këtu janë edhe këtu pikët tjera tash me metodologjinë e re që duhet të plotësohet, pikërisht ka të bëje me kapitullin 33 dhe 34 që i përcaktojnë në 7 pika përkatëse, që para ka të bëje me sigurinë dhe me gjyqësorin. Dhe në këtë kuadër, me plotësimin e këtyre kriterëve, atëherë drejt për së drejt Bashkimi Evropian do ta ndihmojë për të zbardhur me të raste. Dhe prandaj jo rastësisht kërkohet që ky ligj të jetë funksional, që të jenë veprimet më hapë. Dhe tash, duke i ditur gjendje faktike dhe të kriminalitetit, është aq i lartë. Prandaj, nëpërmjet këtij ligjit insistojnë që aspekti i parë të plotësohet standardi evropian dhe ndërkombëtar, dhe në pjesën tjetër, të dy partitë politike sikur duan të gjejnë veten të rahatojnë nëpërmjet ligjit dhe njëri për gjithmonë të mbyllen gjitha ato krimet dhe fillohet përsëri nga e para. Prandaj nuk është vullneti i mirë i këtyre dy partive politike, se po të ishte i tillë, atëherë që nga fillimi nuk do të pengonin. Maqedoni do zgjidhet problemi nga momenti që politika do të heqë dorët nga gjyqësori dhe të veprojë, sepse gjitha konstatimet që janë bërë dhe ulëmtimet qoftë lëndëve të ndryshme penale, është konstatuar se pikërisht janë institucionet ata dhe janë politikat ndryshme që ose individ ndryshme që nëpërmjet politikës insistojnë për të bërë vepra të ndryshme dhe dihet se fundi mund të amnistohen. Kjo është një sugjerim shumë i keq edhe për gjeneratat pasardhëse, sepse nëse do të kemi përballje me krimin, do të thotë që do të jemi ne viktimë si qytetar. Dhe në rreth këtyre 10 viteve do të shihni që një nga dëmet më të mëdha që është bë qytetarëve pikërisht është gjendja ekonomike, po ashtu borxhi i lartë që ka fut në një situatë të pashpresë vetë qytetarën, kur vlera shumë mëdha në ditë duhet të rikthehen vetëm kamatet dhe borxhet. Dhe krejt këto nuk e dim ku ka përfunduar të para. Dhe prandaj do të ishte shumë mirë që me një epilog gjithësor, sado që ky ligj
të jetë kundërshtues në rrethana të caktuara, unë besoj që gjyqësori ka kapacitete vetëm të mos ndërhijë politika dhe gjitha lëndët do të zgjidhen, se është shumë e papranuar në aspektin juridik, moral dhe etik që politika të insistojë individ të caktuar për të mbrojtur kur dihet se po e njëjta politikë krijoi aktor të ndryshëm për të fshehur krimin dhe kriminalitetin, një ndër ato është Boki, e tjera kështu me radhë, dhe krejt në fund edhe gjitha hetimet që përfundon dalin tek aktorët kryesor politik dhe kjo nënkupton që njëri për gjithmonë politika duhet të lë gjyqësorin të funksionojë dhe kjo do të ishte standardi i parë që do vihet në zhvillim, për arsye se unë ju garantoj, afër 9 vite komponuam gjykatën e Tetovës dhe fillimisht gjithçka ishte në rregull. Kishte ndonjë intervenim politik në rrethana të caktuara, por në dirigjima mundet x personi se x rrethana të ashtu. Dhe tash ndodhin, dhe me thonë, me mërimin e kryetarve të gjykatëve kështu me radhë, kur i dim se një pjesë e gjykatëve kanë epitete dhe morale dhe profesionale për të përballur drejt për së drejt me të mëri. Momenti që do të rriqet politika nga gjyqësori, unë besoj që do të funksionojë gjyqësori, sepse kemi ekspertizë që është e lartë, mirë po ndërhirjet, shkojnë për çdo gjykatë, shkojnë te gjykata themelore, shkojnë te gjykata e apelit, gjykatat e larta kështu me radhë, do të shihni që gjithmonë politika është në numrin e saj. Dhe mund ta themi se kanë qenë situata të caktuara që do të arsyetu, po të bësh një ligj. Që këtë rast, me 110, alineja 2 dhe paragrafi 3, futesh me ligj dhe të pengosh procesin gjyqësor, në vetë është e papranuar. Prandaj është mirë mos kaloj ky ligj. Dhe në këtë rast, nuk është vetëm ky ligj, ka dhe shumë ligje të tjera që partitë politike shqiptare janë të detyruara të reagojnë në forma të ndryshme, për arsye se shihni tash, kur ka kundërshtim mes LSDM-s dhe MRO-s, bandenterin, nga e shpikën tash bandenterin. Ku ishin gjitha ato ligjet që usollën pa bandenter? Ku ishte agjencioni teknik operativ që gjithmonë në parim ishte drejtori dhe zëvendës drejtori, atë janë ulun zëvendës drejtorin që mos ketë shqiptare kështu me radhë. Janë disa rrethana me të cilat që e kanë konstatuar edhe vetë partitë politike shqiptare, sepse sjellja e ligjit është ashtë. Shpeshherë thuhet që se gabon një mjek, hap një var. Por nëse gabon kuvendi, ajo hap varë gjeneratash. Dhe pikërisht 10 vitet e fundit, me thonë është një nga shkaqet bazë, sepse drejtësia nuk është vetëm një mision që e përmendim ne. Drejtësia është jeta e njeriu. Në çdo ditë kemi konteste ndryshme. Për rrethana të caktuara dhe në këtë rast qytetarët drejtojnë gjykatës për ta marrë atë drejtë që dikush është e cenuar ose e penguar nga një drejtë. Dhe në këtë rast, po të drejtohemi gjykatave, do të shihni që pikërisht institucionet janë ata që i pengojnë raportet ndër qytetarët, dhe është e pamanitshme tash. Nëse ja, një shembull konkret, nëse unë nuk e paguaj pikpagesën në vlerë për 30 dinar, vin dënimi 100 euro, 6000 dinar. Nëse dikush i ka vjedh 6 milion euro, nuk ka asnjë përgjegjësi. Dhe kjo është e palogjikshme në aspektin real, mbas argumenteve dhe provave që mund të flasim. Dhe prandaj, pra, mesazhi juaj do të kishte qenë që politikanët miratojnë ligje, por jo për politikanët. Duhet të miratojnë ligje, por jo për politikanët. Jo për politikanët. Këtu është qëllimi. Prandaj përmenda unë që nga fillimi dinakria e bashkëveprimit këtyre dhe kanë arritur me shumë sukses. Po se nëpërmjet ligjit do insistojnë që të mbajnë peng gjyqësorin, me të vërtetë nuk besoj që do të plotësojë asnjë standard. Është mirë personalisht që mos kalojë këtë ligj. Çfarë nevojitet, profi, ka nevojë për ekspert për të përpilohet ky ligj me ekspert ashtu siç kërkon VMRO DPMN-ja, sa kemi në fakt ne ekspert të mirëfill, të cilët nuk do anojnë politikisht që të punojnë për interesin e ndonjë subjekti politik. Qërim, dëmi kryesor që është shkaktuar. Sepse gjithçka është politizuar. Viteve të fundit, dekadën e fundit, po edhe pak më herët është krijuar një bindje, një kulturë e mos ndëshkueshmërisë. Tani kur keni ju në çdo hap, bindje se nuk ndëshkoheni për asgjë. Çfarë do që të bëni? Ndikimi politik i eliminon të gjitha rreziqet për ndonjë them person i cili ka ardhur ndesh me parimet kryesore me ligjet dhe nuk e gjen asgjë, do të thonë ka përkraje politike të fortë, normal se kemi këtë situatë që kemi tani, që infiltrohen atë në gjykata e në të gjitha institucionet tjera. Atë që unë dëshat përmendit, për nuk dëshat i ndërhin presorit, parimisht, jo vetëm këtë liqë, gjdo liqë, fjallën e fundit do të thotë të thonë profesionistët, shkencëtarët, këshilltarët e kështu me radhë, që janë ekspert për lëmin të caktuara. Nuk ka çka të futet politika apo partia politike, një deputet apo ku të dhe qëfar, të miratojnë, të formulojnë
përbërje ligjore, përmbajtje ligjore. Ato e kanë fjallën ekspertët, profesorat universitar, gjykatësit e të gjithë profesionistët. Besaj se kemi potencial të mjaftueshëm këtu në Maqedoninë e Veriut, por megjithatë, çdoherë ka ekspertë ndërkombëtar shumë të aftë që janë të gatshëm të ofrojnë shërbimet e tyre profesionale. Ashtu që nuk është çështja se a kemi apo nuk kemi ekspert, është çështja se a dëshirojmë të ndigjojmë apo nuk dëshirojmë të ndigjojmë edhe të veprojmë si mbas parimeve të profesionistëve, për çdo lëmi flas. Tash, për si do këthejmi të ligjë, aspekti politik, shpetimi kaq me bujt madhe, dhe me thonë, për gjitha ato që i përmendë që në fillim, procedura, tërhekja, me shumë paqartësi, me shumë konfuzion, fletë se dikush me çdo kusht dëshiron të kaloj një ligjë i cili do hynë në fuqi pas 4 muajsh, që ka një periudhë harrua gati që ekziston nevoja për të miratuar një ligj për prokurorin, derisa erdhi zoti Varhej nga Brukseli dhe u arikujtoj që duhet miratoni një ligj për prokurorin. Me gjithate, Maqedonia i din vetë më mirë dhe thanat të cilët i ka, duhet thonë, parlamentit të cilin faktikisht e keni në ditët e fundit të parash përbërjes, miraton një ligj që në fakt nuk ka ko as për debat publik. E jo ma për diçka për konsulta apo për marrëveshje politike, flet se këtu lirisht mund të themi nuk është qëllimi shumë i sinqert. Pra të bihet një ligj që do të sjell pikë politike, që do të shkojë favor dikujt e kështu me radhë, megjithatë, thash edhe një herë do ta potencoj, mos përsëritem me vetveten, se ka mundësi të sillet ligji, po i cili mund të rihapet përsëri në ndonjë përbërje të ardhshme të parlamentit. Atëherë çka kemi bë? Nuk e kemi mbyllur problemin. Përsëri rrotullohemi vazhdimisht te të njëjtat probleme, zgjidhje afatgjatë, zgjidhje të shëndosha, zgjidhje gjithë përfshirë se nuk ofrojmë. E gjitha kjo nga ndikimet politike të konjunkturave të caktuara në përpartit që janë më ndikuese. Po me gjitha to, një rihapje e tillë që mund të ndodhi në ndonjë përbërje të ardhshme, nëse tani miratohet ky ligj dhe parashikohet asgjësimi i materialeve me një periudhë të caktuar 30 ditore apo 3 muajore, nuk jam e sigurt sa është afati, dhe shumë me komoditetin më të madh mund ta rregullojnë përbërja e re parlamentare, sepse nuk do të kemë problem në këtë drejtim. Atëherë kemi një krizë të rëndë morale të shoqërisë. Pra kemi shkelje të rëndë të parimeve. Përderisa pikrisht nga ato materiale të përgjuara legalisht, ilegalisht apo çka do që thuhej, u kriju një prokurori me një emër prej 20 fjalëve, do të thonë pikrisht bazuar mbi atë, krijohet organ i caktuar, organ special i caktuar për të ndjekë. Në të njëjtën kohë vjen një ditë dhe dikush thotë se nuk vlen kjo më, prokuroria speciale shkojnë histori, me lëndët ashtu fati tyre do zgjidhet ashtu si do zgjidhet, nuk futem çështje profesionale. Mirë, edhe prej sot e kësaj dite më nuk vlen këto argumente. Këtu folet se kemi një krizë të rëndë morale vetë në shoqëri, ka një krizë të rëndë morale, edhe që ka përfshirë thellë politikën. Pra, këtu tërësisht shkilin parimet. Nëse, deri një ditë kanë vlejt ato materiale si dëshmi për sjellën e vendimeve të caktuara, për një ditë të caktuar më nuk vlejt. Ku i kemi këtu parimet? Pra, mendoj se kjo vetëm sa e prolongon krizën në shoqëri, vazhdimisht do prodhoje frustracione tek njerëzit, vazhdimisht do prodhoje materiale apo substancë për garë politike që rezultatet pozitive nuk do të shohim edhe gjatë kohë. Do desha pak të ndalemi tek kodi zgjedhor. Pra, është në procedurë parlamentare dhe ndryshimi i kodit zgjedhor, dhe tani këtu kemi një pengesë tjetër, dhe po ashtu në momentin e fundit që prap Partia Shqiptare në pushtet dëshiron që të paktën të bëhet barazia në vot, barazia e votave në për njësitë zgjedhore. Po me gjithë se në procedurë është vetëm disa rekomandime të OSB-s, sa i përket bërjes fushatës, transparencës partive politike rrëth financimit dhe reklamave të tyre. Provi, po ju pysë, sa ka gjasa reale që tani në fund 5 minuta në 12, si thonë, që të bëhet një intervenim i lojit të këtilë, dhe pse është imediat
por nuk është që nuk ka ekzistuar kjo problematik edhe në zgjedhjet ciklet e kaluara zgjedhore, sepse në njësinë e 6 zgjedhore ka plus 8.60%, në njësinë e 3 7.64, në njësinë e 4 zgjedhore 6.36, ndërsa në njësinë e 2 zgjedhore 5.74% më tepër votuasi. Tash, në temë para prake të përmbillin, vetëm një komparacion, nëse një analogji të ta bëjmë, po të logaritëshim sikur autorët e vepreve penale të ishin autorë shqiptarë, që të ndodhte, dhe si të të vepronë të shtetë në mesionisë. Mi po këtë rast ka dhe një ndasim mes nacionaliteteve, pra ndaj dhe heshtë. Pjesa e dytë tash, pyetja shumë e vend, është një nga problemet bankës, mua personalisht gjithmonë më shqetëson këtë çështje. Edhe realisht të gjithëve neve na shqetëson me gjithato, a ka zgjidhje në aspektin shkencor? Pak do të ndërhi pak më detajisht këtu, se pak është diskutuar kjo si problem esencial. Sepse këtu me mashtrim u arritu edhe sovraniteti që kaloi tek Maqedonasi. Si kaloi autoriteti, flas për sovranitetin e shtetit, pra si është unë kam studiuar drejtsinë dhe një lëndë në të konë i Jugoslavisë ishte sistemi politiko-ekonomik. Dhe në atë lëndë kishtë dënën statistikore, me thonë gjdo republikë dhe krahin sa vegla pune ka, sa mjetë e këshumera, një ndër ato ishte edhe registrimi popullatës. Rastësisht, në atë dokument u konstatu se në Maqedoni ka mbi 560.000 shqiptarë, 81.000 me që. Dhe ta është valë, prej nga këto të dhënë, me pavarësinë e Maqedonisë, u fshe kjo gjendje faktike dhe u krijuar një pjesë e pakicës ose po minoritetit mëllësisëve që i thonin ato, që gjatë kohë u përbindë ajo që në kontinuitet që na bindin dhe neve moralisht se jemi minoriteti i caktuar. Dhe jo rastësisht rezultoi edhe me ndryshimin e kushtit. Mirë po, çfarë nuk pam partitë politike shqiptare këtu? Dhe që edhe sot nuk e shoh. Pikërisht është enti statistikor, me të cilën mbas tire të dhënave, duhet të rezultohet dhe të dëshmohemi sa jemi. Kjo nuk është dëshmohet. Dhe pikërisht me ligjet e reja tani, në kontinuitet që është shqiptarë është bardh me atë përbërjen e themelësisë së Maqedonisë, pavarësinë e sa. Dhe në të kontinuitet, gjitha ligjet që janë sjellë deri tash, komuniteti shqiptar trajtohet si minoritet. Dhe nuk ka pjesë sovrane dhe autoktone. Askush më nuk bind mu me të përqindje, që po na llogarisim, sepse siri shet diçka tjetër. Shkojmë ne nga Kumanova deri në Strug dhe do të shihni se gjithme shtetit është e përbëjmë ne. Pra nga tash në aspektin kushtetues dhe ligjor, dalim në këtë aspekt. Pjesa e parë, numri i përgjithshëm i votuesve është shumë kontestues. Gjë që bë bujë në aspektin politik, sepse nuk e dim sa janë 2 milionë votues, as 1 milion 800 diçka sa ishte. Tash kjo pjesë e parë që u anashkalon në forma të ndryshme. Po ashtu numri improvizuar. Votuesit e pushtetit ato kështu me radhë, ajo nuk u pastru. Si çështja është pa epilog përfundimtar dhe gjithçka. Dhe tani kur bëhet llogaria matematikore mes partive politike, në këtë rast gjithmonë janë partit politike, të rast LSDMO dhe VMRO, sepse ato në kontinuitet duan ta ripozicionojnë vetveten, por është një gjinçmëri e tyre, sepse gjitha ngjarjet dhe veprimet që i bëjnë dhe që i kanë në teren, njëtin insistojnë që t'i bëjnë edhe në aspektin ligjor. Tani si kaloi ligji për prokurinë që pretendojnë ta kalojnë të imponohen në gjithësi, po ashtu nëpërmjet kodit zgjedhor, tani duke i ndarë, ju e patë edhe jo rastësisht, domethënë partia minoritare që ishte një parti e vogël aty të bëhet në njësi zgjedhore. A ka rregull apo? Nuk bëjmë ne çfarë dëm dhe gjithmonë ti ndrojmë gjërat. Pse? Sepse unë si parti politike humbi apo fitoj. Nuk e shoh vetvete ha ndryshojmë kodin e zgjedhor ose ligjet që janë pjesë. Prandaj kjo në kontinuitet bën fshehjen e së keqes. Rastësisht ne nuk e dim sa jemi tash. Në që se ne nuk e dim, edhe vend votimit, edhe votuesit, edhe një numër i madh i qytetarëve shqiptar që aktualisht po diskutojmë ndim 10.000 jon pashtetësi. Dakor, dakor, ne flasim për rrethana. Pa ka shumë dihet jo, numri për flasim, edhe pse jo, nuk flasim po kuadrët kësaj ka dhe fshehtësi të ndryshme që kontinuitet insistojnë ne ta kemi se këtu ka dhe një hakmarrje ndërnacionale që është e heshtur dhe pikërisht edhe nëpërmjet zgjedhjeve si thonë. Unë nuk e kuptoj. Nuk jam njohës i mirë i matematikës.
Mirë po, në bazë pozitës geografike dhe historike që kanë shqiptarët në Maqedoninë, ku vend të paktën duhet të jenë 22 deputet, në bazë përbërjes së popullatës. 22 deputet. Nga na dalin tash neve 20 ose 15 ose vazhdimisht në kontinuitet humen. Pikërisht janë këto ligje, këto kode, që din të bëdasin në formë të heshtë pozicionimin shqiptar. Prandaj gjë e parë që duhet bëjmë, nëse hapet kodi, le të hapet njëri për gjithmonë. Por ne nuk mund të sigurojmë kod kualitativ pa u mbështetur në entin statistikor, numrin e dhënave, sepse në demokraci numri është bazik. Dhe sa që është i sakt dhe i sigurt numri, sepse numri bën fitoren dhe bën humbjen. Ne shqiptarët kemi humbur në suverenitetin e shtetit dhe shteti na njeh si minoritet pa të drejtë autokrani. Edhe ligjet që sjell në kontinuitet sillen me minoritar në aspektin e pakicës ose çdo që ta quhet. Mirë po jo dhe leximi i të drejtës autoktone. Dhe enti statistikor, ju shumë nuk e di sa ka të punsum, 3-4 ka shqiptar, tash dulin disa dhëna që është një muzeum kombëtar ka di shqiptar të punsum edhe enti statistikor nuk ka për sakt për fjale, por është një numër shumë i vogël. Pse vallë këta institucion nuk preken nga shqiptar? Dhe rinë në mënyrë heshtë. Dhe kur do të pozicionohen këtë gjendje faktike, atëherë shumë më lehtë që duhet të kërkojmë a me trenjësi apo me dinjësi, mirë, por nuk është në interesin e shqiptarëve që të shkohet me një njësi. Kjo është mos e bindur. Dhe pikërisht tash në kontinuitet insistohet që të shkohet në njësi, pastaj duhet të konstatohet forma tjetër e arritjes së deputetëve. Në një zonë, për shembull, pjesën lindore, një deputet bëhet me 1000 vota, pjesën perëndimore me 2000 vota. Kjo është fsakt, se duhet të konstatohet numri i sakt për të arritur mandatin e caktuar një deputet në kuvent. Dhe këtu s'ka asgjë të keq. Mirë po, edhe kjo është bërë me tendencë. Prandaj them, është shumë jo shpresëdhënëse, sepse gjithmonë partitë politike, Maqedonia se ku nuk pozicionohen edhe në aspekte të tjera, atëherë bëjnë edhe ndryshimin. Nuk ka pse të kërkohet u dar kërcum, që do të shkohet në zgjedhje dhe kodi pas kësaj do të ndryshojë. Dhe të vihet edhe listat e hapura që do të ishte një nga ndryshimet bazë që pjesa dërmuese edhe vetë partitë politike e kërkojnë dhe të ishte një nga elementet më me cilësi dhe më me kualitet. Do të shihni gjithë deputetët shqiptarë nuk flas në të kaluarën, por në paktën të ardhmen të kemi mundësi që të kenë kualifikime të shkencave politike, shkencave juridike. Ne jemi detyruar të nxjerrim deputet të cilët do të jenë me shkolla shumë të larta edhe të përgatisin ligje se është dëshmuar sepse gjithmonë ne humbim në aspektin ligjor. U humb marrëveshja e orit që ishte një proces shumë kapital. U hesh në mënyrë shumë dinake, u votuan mes LSDM-s dhe Memoros. Pse ta jam dakord për 24 orë shujtë marrëveshjen e orit? Sado që ne mund të themi se ka pas rezultate, nuk ka pas rezultate, mirë po kaloi shumë nën hije dhe votuan të ditë partitë politike. Janë disa probleme me të cilët ne japim atë etiologjinë e zgjidhjes së problemeve, por në sistemin e demokracisë dhe vetë demokracia parlamentare, baza themelore është numri. Dhe në qoftë se dikush manipulon me numrat, atëherë do të thotë që gjithmonë neve do ta trajtojmë si të kthill. Kjo është çështje që duhet të hapet, duhet të diskutohet, po jo tani. Edhe të konstatohet, por është shumë vonë për të hapur. Dhe do ndryshim që bëhet në këtë situatë, në fushat zgjedhje ose në paraprake një hap para zgjedhjeve, do të thotë që janë tendenca të grupacioneve të caktuara që pretendojnë për të rezervuar numrat. Dhe aty ku nuk mund t'i rezervojnë numrat, ndërhin në përmjet ligjit. Dhe gjithmonë, parlamentarja se ka qenë shumë dinake dhe ka ditur që në përmjet ligjit t'u kufizoj disa gjërat që do t'ishtë në interesin e përgjithë shumë. Prandaj, unë do t'jem shumë i njohës që se pas zgjedhjeve të diskutohen dhe të hapen edhe çështja e regjistrimit, që është një nga elementet bazë, në do t'arri përsëri, sepse numri në demokraci përfillit shumë. Jo pat për një deputet në Kosovë, se çfarë situatë u arri, është numri shumë bazik. Dhe prandaj nëse nuk do të rregullohet kjo çështje, edhe këto që i përmendet që të përmendet të ndryshimit që po pretendohet, nuk janë të mirë se ardhurat në këtë periudhë, për arsye se mund të shkaktojë akoma më shumë dëme në teren se sa të përmirësoj një gjendje. Të përmirësoj situatën. Profesor. Çfarë mendoni ju për veten? Ligji zgjedhor, kodi zgjedhor paraqet një ndër shtyllat kryqëzore të sistemit politik të një shteti, edhe është parim, rregull gjithkund, zakonisht në vitin e fundit. Një vit para zgjedhjeve këto çështje nuk hapen. Askund në botë demokraci të standardizuara, demokraci stabile nuk hapen.
kjo përbërje parlamentare, ky koalicion qeveritar, ka pas më shumë se 3 vite për t'i hapë këto çështje, edhe nuk i ka hapë. Kemi ne të sistemi zgjedhor, unë ka qenë një sferë e veçante interesimit tim shkencor, veçanërisht sistemi zgjedhor, kodi zgjedhor, pra kemi kontestues vazhdimisht, nuk e dim sa votues kemi. Përmendëra që do shifra, po ne nuk e dim ato sa janë reale. Vazhdimisht kemi problem me balansimin e votuesve nëpër zonat zgjedhore. Pikrisht vazhdimisht kemi telashe me temi me listat, me cilësinë e listave në fund fundit do të hapet edhe kjo çështje. Pikrisht në këtë studio, duke se një herë kemi hap, kemi ka gati se një vit nevoja për listat hapura. Çka fitohet me atë? Të gjithë fitojnë. Fiton politika një përfaqësim më dinjitos, fiton politika një transparencë, institucionet fitojnë njerëz më të përgjithshëm, mirë po humbin konjunkturat e korruptuara politike. Pikrisht kjo çështje. Jo rastësisht, unë jam pak i si them, jo fort i entuziazmuar edhe me Odirin, zyren, ose me Odirin, po. Asnjëherë qartë nuk e kanë kërkuar hapjen e listave zgjedhore. Dhe thonë, është një çështje sensitive, po nuk është sensitive në aspektin ndërnacional që mos mund të hapet tani. Në raportin e fundit pas zgjedhjeve presidenciale, u tha një nga rekomandimet e OSB e ODIHR-s ishte që të ndryshohet kodi zgjedhor, të hapen listat, përveç rekomandimeve të tjera për partit politike, fushat bërjen e tjere tjere. Zakonisht rekomandimet unikom që ka që sa ka mundur të njëkë, kanë qenë të karakterit më të përsi përfasore teknik. Tash nuk them se është qështje teknike financat, është qështje shumë serioze, me cilët partit finansohen nga fushatat, se nga prodhen politika ma dhe në bas të finansimeve. Me gjitha te, gjenë qështje kruciale. Ati që thotë profesori, shumë e vërtet, ne nuk mund të definojmë, tash të pasrojmë as listës zgjedhore, as të bojmë balansimin e njësive zgjedhore, pa një regjistrim të mirëfillt dhe një qasje të qartë të numër të banorë. Atëre, profesa, mund të flasim ne për zgjedhje të lira korekte, demokratike, nëse shkojmë me një kotë të pa definuar mirë, pra me njësi zgjedhore të pa barazuara me vota, me modelin këshu si që është listat të mbyllura? Ne mund të flasim për zgjedhje korekte, mund të flasim për zgjedhje të lira në suazat të ligjit, por nuk mund të flasim për zgjedhje demokratike. Basi demokracia në nënkupton nocion shumë i gjërë se sa që mundëson këj liqët zgjedhore tani. Pikrisht, pse e them, kur për të qenë një liqë zgjedhore, një kod zgjedhore demokratik, do t'ja pash mundësi njërit edhe ta adresoj votën e vetë të një individit caktuar, jo liderit, apo një subjektit të caktuar, që ne në fakt e orientojmë votën diku jo shumë fort të orientuar. Pra, nuk mund të flasëm se do kemi zgjedhje shumë cilësore, mund të jenë të qeta, mund të jenë korekte, mund të jenë të lira në aspektin se për cilën partiti dëshiron të përcaktohesh, mirë po, drejt për drejt, cilësi të legitimitetit nuk do të fitoj. Pse? Ky kohë zgjedhore mundëson që të kemi lider politik shumë të fuqishëm, elektorat që mundëson shkëpuqi e ndikimit të politik të elektoratit të përfaqësuesit të cilët veti zgjedh, edhe mundëson që bukur partit të distancohen gjatë një mandatit 3-4 vjetë të kthehen përsi në mas në moment kër ju duhet votë. Pra, këtu duhet një debat serios të njerëzve që i din këto punë mirë, mirë po parasaj duhet vullnet politik që t'i thirë dikush ekspertët të thotë përgatitin një liqë si mendoni që është ma adekuat për Maqedoni. Pra, munguar vullneti politik. Une presë që zgjedhjet jetë të qeta, t'jen ashtu si themin e korekte, fair, pa edhe të lira në kuptim të përcaktimit për listat, mirë po, demokratike, vështirë se do jetë, në kuptimin e plot të fjales. Kjo është bindja ime. Profi, në gjuhën juridike, sa mund të kontestohet legitimiteti i këtyre zgjedhjeve? Ta shka di momente që mund t'i analizoj. Për shkak të mos barazis në njësit zgjedhore? Unë personalisht jam shumë i shqetësuar për arsye se nuk logjika e të pamurit, ndëgjuarit, aspekti gjeografik dhe aspektit historik, po të shëndërhin këto lista, numri të partit politike maqedonase ndër dishtë në mënirë rapid dhe ullëse. Nuk mundet të ishte kaq numrin, se nuk mban. Vetëm t'i krasojmë qytet me qytete, dhe me banorë dhe të shifni që valë, a është në regull, apo së është në regull.
Kjo pjesa parë. Pjesa e dytë, përse përket premtimeve, nëse shkohet në aspektin etik të komunikimit ose komunikologjisë publike, shihni se oratoria është edhe të partitë politike shqiptare dhe Maqedonasë do të jetë më agresive në krahasim me zgjedhjet e kaluara, për arsye se disa çështje janë zgjedhur, disa nuk janë zgjedhur dhe disa që presin për të zgjedhur, por unë do të shoqëroja në dy aspekte. Nëse shiqohet në prizmin mbarshqiptar, duhet e para që të jetë sugjerimet tona që janë personale, mendoj që partitë politike shqiptare do të krijojnë një strategji të përbashkët, pa marrë parasysh se bashkon apo nuk bashkon, gjë më mirë që të ishim gjithë bashkë, që të paktën bëjmë një luftë të përbashkët, pra si se demokracinë përbën pozita dhe opozita me qartësi të interesit publik. Dhe këtë rrasë sa më të afer të jenë njëra tjetërës, aqë ma shumë ulse do të marim në kuvendin e mesionistë. Pse nuk pëndofë? Pra si se ne shumë vendi, shumë po ulse e umë. Pse nuk pëndofë, profeqë? Umë, sepse si nuk ka... Tani, ja, po... To, dakor, dakor. Pse është kjo? Sepse nuk ka një strategi përbashkë. Përqendrohemi pak te spektri politik shqiptar. Spektri politik shqiptar këtu është edhe esenca e debatit. Unë mendoj që primare duhet të kemë partitë politike shqiptare, në çështë nuk mund të jenë të bashkuara në veprimet e tyre, që është edhe normale të jenë të ndara në aspektin politik, mirë po, është interesi nacional ai që duhet të bashkohet. E tash, procesi apo definicioni i saktë që është për gjithë shqiptarët dhe partitë politike shqiptare duhet të krijojnë dy pika bazë ku do të kishin referimi dhe të dalin para qytetarëve. E para është gjendja e rëndë ekonomike. Partitë politike duhet të dalin në një qasje për të ofruar se si të zgjidhet kriza ekonomike dhe jeta e vështirë e qytetarëve. Pjesa e dytë që lidhet me të parën, do të ishte mirë që partitë politike shqiptare të mendojnë se si ndarja e buxhetit. Nuk mundet komunat, për shembull sa i kemi në ato komunat, 80% buxhetit të vijë në shkup dhe pjesa tjetër të kalojë me një 10% vetëm për pagat. Edhe kjo është një duhet të kërkojnë decentralizim të komunave në aspektin material që të përforcohet gjendja. Mbi 62% të komunave shqiptare akoma janë pa kanalizime, pa transport e kështu me radhë. Mos e diskutojmë të çështjet më detajuara. Mirë, po është problemi që tre elemente, aspekti ekonomik, decentralizimi buxhetor dhe mbrojtja apo strategjia se si të pengohet që të mos largohet e rinia nga këtu. Sepse çdo i katërti i ri tani është në një fazë të mosbesimit për një jetë më të avancuar, më kualitative dhe shumë më. Dhe pjesa tjetër, gjitha dhënat statistikore që po flasim, sepse ndikojnë drejt për së drejtë edhe në aspektin familjar. Ne jemi të përgatitur tash një studim bashkë me studentët me javën e ardhshme do ta mbaj, dhe aty e kemi studiuar domethënë ndikimin e politikës në familje. Dhe pjesa tjetër tek votuesi, deri tash votuesi në Maqedoni trajtohet vetëm si një lloj roboti, me të cilën do të shkojë te kuteja dhe të krijojë atë veprimin ose detyrimin ligjor dhe institucional. Kto është pjesa edhe jonë, flas si intelektual dhe si qytetar, jemi detyruar sepse momentin që ne votojmë, duhet jemi aktiv. Sepse në demokraci përbëhet nga pozita dhe opozita dhe paletret e cila duhet të reagojë. Dhe jemi ne në përgjithësi që nuk reagojmë në kohën dhe në momentin e duhur dhe kjo jep komoditet politikanëve që të sillen në këtë mënyrë. Edhe pse ka shumë të arritura, unë nuk jam i tharë asaj se nuk është bërë asgjë në mësioni, unë them se nëse analizojmë gjitha të drejtat e veçanta që i kemi në aspektin e arsimimit, në aspektin e drejtës lëvizjes, kemi di ngecit që janë shumë dhe me thënë, se para në sistemi gjithësor, proceset e mëntuara gjithësore, që duhet të kemi një revizion, detyrimi që të njërës të mos jenë të paktën të jemi bindur në si opinion dhe si publik pëse janë të dënuar, duhet bëhet një revizion, si kur edhe të shtohet dënimi tire, mi po të ketë një qasje reale në gjithësi, që edhe këtë element duhet të kenë në strategjin e tire vetë partit politike shqiptarë. Të janë tre pikët, ti themi, ose tre nye kiqe, që do të ofrohet interesi për gjithë shumë i partive politike dhe që do të ofrohet. Dhe pjesë e dytë, tash gjitha të drejta që i kemi, momenti që në është marë, drejta ekonomike, atë ne nuk kemi komoditet për t'i gëzojmë të drejta që i kemi fituar. Dhe këtu është problemi me të drejtë,
që në kontinuitet qytetar, me thënë depresionin publik kohëve të fundit është rritë shumë, për arsye se një nga pengesat bazë janë gjendja e rëndë ekonomike. Dhe pjesa tjetër, përveç këtyre dy elementeve, partitë politike shqiptare, drejt tash, mbajmë pjesë edhe ne në përgjithësi, sepse nuk kemi një qasje të realë, çfarë duhet të veprojmë tani dhe tutje. Politika shqiptare deri tash më tepër është marrë me politikë të jashtme, edhe qeveria aktuale më tepër është marrë me probleme të jashtme. Prandaj do të apeloja që edhe te partitë politike shqiptare, pozitë opozitë, të kapin gjithë institucionet për të analizuar dhe çfarë mund të komodojnë qytetarët. Punësimi, duke filluar nga presidenti, duke dinë sa ka të punësuar. Instituti i VMRO, si se muzeu kombëtar, asnjë shqiptar, me thënë të merren me radhë gjitha institucionet, ku janë plotësuar të dhënat, dhe të analizohet veprimi gjithë tyre njerëzve që aktualisht dhe të plotësohen me kuadrë të reja dhe të përmirësojnë disa ligje, për arsye se unë e vënë kaluar ishëm kuvend dhe i kom cek 4 rreziqe që po i ndodh qytetarëve në Maqedoni. Rreziku i parë është mos implementimi ligjeve që rrezikon komoditetin e qytetarëve. E dita është siguria ushqimore, që shumë pak i bëhet studim jetës dhe kualitetit cilësor të jetës së shëndetit të njeriu, që gjithmonë dëmtimet janë shumë të larta. Nëse shkojmë në dhënat statistikore, çdo e treta vdekje tani insiston që të jetë me veprime kancerogjene, që gjitha vdekjeve të duhet të jepet arsye dhe cilat janë shkaqet e rritjes së vdekjeve, se do shihni nga mosha 25-55 vjeçare që është një situatë shumë ndryshe në krahasim me vdekjet e kaluara si ka qenë, duhet të bëhet një studim dhe të shifet se cilat janë ato pjesë të elmimeve që futen nëpërmjet ushqimeve. Pjesa e ditë, po ashtu, është rinia shumë e prekur nga bashkëmëria celulare që përdoret në përshkolla, në për institucione dhe kështu me radhë, dhe sikur kemi një defokusim të rinisë, qoftë në aspektin studentor, shkollor, institucionet, të bëhet dhe një kufizim i përdorimit të rasteve, për arsye se është një nga problemet bazë që këto katër rreziqe duhet drejt përse drejtë. Pra ne duhet të them që Partitë Politike Shqiptare tani më duhet të rikthen vetveten tek qytetarët dhe me problemet e qytetarëve. E para ka të bëje gjendja e rëndë ekonomike. Dita ka kredite të mëdha që kanë qytetarët. Shpeshherë në këtë rast e diskutoj, po thonë gjithë shtetet marrin kredi. Mirë po, 61% të kredive që janë të marra në Maqedoni janë kredi konsumuesit, konsumatorit, pra për mbijetes janë këto kredi, nuk janë për investime dhe për çështje të tjera. Dhe prandaj është një nga problemet bazë në këtë rast, të gjendet vetëm një nga elementet se si mund të përfitojmë ne si qytetarë. Po me gjithë ato profi se ju dëgjova me shumë vëmendje për ato që një komparacion ta bëj. Një komparacion ta bëj, vetëm një komparacion ta bëj kështu, pse jo një politikë keqe shtetërore krijon probleme tek qytetari dhe rëndon në jetën e tij. Unë ju garantoj me shumë përgjithësi, Grecia, në bëni kompromis me Maqedoninë, po borxhin ushtarak që e kishtë me milionën, 1.3-4, nuk e di sakt tash përshirë, ja falën bashkimi Evropian Greqisë. E tash, Maqedonia nuk bëri asë një kompromis të kësaj natyre, se si dhe komodoj borxhin publik të paktën, gjithme e borxhin publik, po të ishte falur Maqedonisë, atëherë dhe të kishim në një jetë më të mirë. Dhe këto është problemi se ne gjithë përbashkët jemi, se kemi një situatë të vështirë dhe është konstatuar se me pagat, me rrogat mujore që marrën çdo i punësuar, vetëm 3 ditë jeton rroga për të mbuluar proceset tjera dhe pjesa tjetër 25 ditë janë në borxhe. Dhe këtë rast, partitë politike mendojnë që duhet të jenë të fokusohen në këtë veprim për të akomoduar dhe atëherë do të aktivizojnë edhe numrin e daljes së qytetarëve, sepse do të çimni edhe dalja e qytetarëve apo e votuesit në situata të caktuara, tash insistohet në përmjet gjuhës së urreqjes, së sharjeve, e cila nuk mban në komunikimin publik. Unë shpesh e them se të shqiptarët nocioni i sharjes nuk njihet në aspektin historik. Asnjëherë nuk është përdorë sharja ose ofendimi në aspektin kombëtar dhe nacional. Dhe gjuha e fundi që është, nuk është në interesin tonë, prandaj të kapemi në ato veprime që janë në interesin e përgjithshëm, edhe të aktivizohet edhe një grup, sepse unë ka dilema se një numër i madh edhe nuk do të dalin. Ne kemi edhe një numër të madh qytetarëve që nuk janë aktiv ose që nuk jetojnë këtu, edhe prandaj janë shumë rrethana që partitë politike të gjejnë forma për të aktivizuar edhe këtë numër të qytetarëve që në kontinuitet afër 12% të votuesve nuk dalin të votojnë. Dhe kjo është problemi më diskutabel që paralelisht dhe në mënyrë unanime bën që ne të humbim kuvend ulse.
Dhe tash lufta e përbashkët do të jetë që të marrim ato ulse që na takojnë edhe në aspektin gjeografik, edhe në aspektin historik, por edhe në aspektin e taksave që japim dhe shtetit. Për të marrë ulset, profe, se e zgjati pak më tepër se ç'duhet. Dhemi profesor para zinës ndalë. Jo, qartë, por minutat janë pyetjon do doja ta ndëgjoja edhe profesor Nuhiun. Për të materializuar gjithë kjo që tha profi me çdo respekt ndaj ti, pra shqetësimet i kanë vend, duhet fillimisht kemi problemin e parë me opozitën. Pra, problemin nuk është problem, por realisht pritshmëritë e qytetarëve ishin që të kemi një opozitë të konsoliduar dhe një parti tjetër e cila ka vendosur të garojë vetme, pra BDI-a si parti politike momentalisht në pushtet dhe të masin forcat me programet dhe me ofertat e tyre të cilat do duhet t'i materializojnë deri në atë mënyrë që t'i bëhet jeta komode qytetarit këtu, pavarësisht se ku jeton, që mos të dëshiroj të del jashtë. Dhe tani këtu kemi një shkëputje nga ky bashkëpunim i opozitës, po del që dy subjekte politike për momentin, Alianca dhe Alternativa, një parti në opozit, kurse tjetra akoma në pushtet, po bëjnë një blok opozitar, dërsa në këtë pjesë nuk u bashkua Lëvizja Besa. Shqoni, nuk është se shqiptarët në Maqedoni mund të livdohen shumë me koalicione dhe me ndonjë tradit të koalicionim. Spaku koalicionimi paraqet një strategji bukur mirë të një popullate konkreti shqiptarët të cilët kur do vedosin të ndryshojnë pozitën e vetë vetëm në përmes të bashkim. Koalicionimi është edhe kulturë politikë që kërkon tradit. Se nuk pëndodhë, profi, kjo? Nuk pëndodhë, përshqipja ima është nuk do të azgjasë shumë, nuk pëndodhë nga shkaku se ka fituar përshqipja duke të fatkecisht e ashtu është, është personifikuar jeta politike shumë të të ne, që kemi vështirë se disa parti do të mbanin epitetin demokratike, nga si jenë parti tipike parti liderësh. Tani në moment kur lideri vendosë për gjithë shka, që do parti merë, pavarësisht, vetëm është kulturë politike e ndërtimit të partive të këti modeli, vështirë se do të vije çështja e përgjithshme konceptuale në rend ditët e kaj, por ai do ta shpreh anon animozitetin e vet ndaj liderit tjetër, që ka edhe elemente egocentrizmi. Do të thonë kemi disa lider që pa dashur të përmend me emra, asnjë të flas për dukuri politike, jo për emra të caktuar, nga se këtë situatë kemi gjatë kohë, që ka elemente bukur të egocentrizmi politik, që koalicionimi nuk kuptohet si bashkim konceptesh, fuzionim konceptesh, por kuptohet si fuzionim personash, apo eventualisht pas fitoresh, fuzionim interesesh. Koalicionimi është bëhet në bazë të koncepte, jo në bazë të simpative apo antipative që kanë persona ndaj njëri tjetrit. Pra kështu veprojnë gjithë bota. Si e shikoni ju koalicionin e formuar mes Aleancës dhe Alternativës? Pse Alianca e pranoi si më të favorshëm bashkëpunimin me Alternativën kësaj radhe dhe jo me Lëvizjen Besa, duke qenë se në zgjedhjet presidenciale Asho dhe Besa ishin bashk në garë për të fituar vota për kandidatin atëherë për president, zotin Reka? Tash janë në çështje kalkulimesh të mbrëmshme partijake ato, kush me cilin vendos të koalicionoj. Megjithatë, unë nuk do të kisha thënë se kjo është fundi, do të thënë se vetëm këto dy parti do të mbeten në koalicionin. Tash nuk e di, nuk kam njohuri se kanë lidhur një marrëveshje, nuk e di a kanë të nënshkruar, nuk kam dëgjuar se kanë nënshkruar do një marrëveshje këto dy parti. Në bazë të prononcimit fundit të Aleancës për Shqiptarët, është Alternativa ajo e cila ka pranuar ofertën ultimative 28-orëshe që edhe Alianca për Shqiptarët, nësa Besa nuk pati përgjigje. Vetë qasja, se dikush diku i jep ultimatum, dhe me thonë shkakton një farë loj përshmimit, nënshmimit e dikush që tërë. Nuk është qasja e lidhjes koalicioneve, nuk duhet qasje me ultimatumesh, është qasje konceptesh, është qasje seriositetin e politikë bërje. Unë që thëmë të drejton, në politikë u besoj vetëm ajo që është e nënshkruar, platformave të nënshkruara. Edhe po të veprojmë kështu, vështirë se do një parti, dhe thënë, kur bëjt fushat, ti marëm ato programe zgjedhore, elektorati thjesht, ti rojmë shpi, kur të vi herën qeter, po i njëti, që ka kërku votën para 4 viteve,
edhe nuk e ka realizuar atë që dash të realizoj, të na jap arsyetim. Vështirë se do të ketë gozim dikush pa asnjë rezultat të paraqitet përsi të elektoratit të kërkoj votën. Është që pra them, është që e përgjithsisë politike. Deri se të lidhet ky koalicion, unë do pres, jam pra kam durim të pres, se do lidhet ky koalicion, i cili edhe mund të zgjerohet. Mirë po, qasja do të jetë bashkim idesh, bashkim interesash të përgjithshme, e jo ndarje karikesh, apo ndarje interesash para zgjedhore, pas zgjedhore, e kështu me radhë. Me thonë, është që është e konceptit. Është shumë normale, është betej politike shumë legjitime, që gjithkund opozita, që është pak më e grimcuar, pak më e ndarë, të bashkohet kundër pushtetit. Është shumë legjitime, është betej politike shumë normale gjithkund. Është garë të ke fundit, shumë legjitime, shumë garë gjithore, shumë normale, me standard demokratik, po unë nuk e kuptoj, nga se në qendër liderët duke se vëndojnë vetë vete. Por derisa ne kemi pas, kur është kombi në krizë, në Gjermani, dy partit kryesore që dominojnë Gjermaninë, me aqë antagonizma të mëdhej ideologjik për zhvillimin e Gjermanisë, kur vinë koalicion, bëjnë koalicionet të mëdhaja, për të shpëtuar shtetin, për të shpëtuar demokracinë, për të shpëtuar proceset zhvillimore, nuk shohë një arsye pse këtu te ne mos bëhet. Dhe fundi që janë parti opozitare, nuk kanë edhe ashtë shumë që kanë dajnë me zveti, kur jenë të nda, nuk fitojnë asë gjithë. Të bashkuar, mund të fitojnë diçka. Mirë po, qasja se diku je ultimatum, mendoj se mund edhe të mos jetë shumë produktive. A prisnim të një zhvillim në aspekt pozitiv që deri në momentin e dorëzimit të listave për kandidaturën KSZ të zgjerohet një koalicionim, apo të kemi edhe koalicionet të tjera, për shembull, sepse... Partitë politike, veçarisht... Partit ka lëlloj... Ka lëlloj kombinatorikash. Kombinatorikash. Po, me gjithate, unë garanc për të funksionuar drejt një parti politike, është participimi qytetar. Të me thonë, presioni i opinionit publik që drejtohet nga një parti. Dhe partive të caktuar të thotë, shqyqoni, nëse pse ju nuk bashkoheni, qka ju ndanë? Konceptet të parafërta, problemet e njajshme, populata kërkon nga ju, merë një votë, qka është ajo që juve ju ndanë? Dhe me thonë, mund të jetë egoja personale, të caktuar. Pra, kjo është ajo. Si pas meje, ta përfundoj më zgjatëm të për të lishoj edhe kolegut fjalë, koalicioni do të jetë konceptual, jo personal, i lidhur me simpati apo antipati të dikujt ndaj dikujt tjetër. Konceptet e partive opozitare shqiptare, po edhe asaj që është pushtet, janë shumë të parafërta njëra me tjetër, nuk dallojnë. Është që është një element shumë pozitiv edhe një avantazh për të lidhur koalicion. Është shumë normale. Është një paralajmërim i mirë nëse kurorzohet me marrëveshje, pra alternativa me aleancën, por që të bashkangjiten edhe partitë qira opozitare, mirë po edhe diçka do të thënë, nuk do të shfizoj mundësin për të thënë, se qytetarët mos presin asnjëherë nga pushteti se do të garantoj demokraci. Është në interesin e çdo pushteti që të mos ketë demokraci, jo të ketë, se ndihet më komod. Demokracia do të thotë transparencë, do të thotë përgjegjësi, do të thotë llogaridhënie, do të thotë më pak privilegje, më shumë përgjegjësi. Ndërsa ajo që është pronë, nëse mund të flasim ashtu kushtimisht, pronë e demokracia do të jetë pronë e qytetarëve, opinionit publik, atyre që japën votë. Pra, kjo është qasja. Edhe do përmendi edhe, ne akoma i takojmë asaj shkollës së mendimit, ku politika paraqet vetëm privilegj, asë si përgjegjësi. Ndërsa në perëndim e kemi politikën e cila paraqet pikëspari përgjegjësi, mandej privilegj. Do të thotë privilegjin e kanë në rënd të dytë. Dërsa tek ne është e kundërta. Fillimisht e kuptojmë si privilegj, e shumë më pak si përgjegjësi. Kaq. Profi, sa mundet të materializohen konceptualisht, pra konceptet të bashkohen subjekteve politike, për të materializuar vota shqiptare, që si që thate dhe ju, mos kemi në vend 25 ulse në kuvend, kësaj radhe i kishim sa 20 ulse. Aspektin politikë, gjithmonë politika është fush veprimi kur palët pretendojnë për të marrë sa më shumë. Artis mundshme. Mirë po, nëse shiqohet pozita e komunitetit shqiptar, deri tash
gjitha partit politike që janë themeluar, fatkeqësisht nuk u dihet edhe prejardhja, kjo është shumë e rëndësi. Me që nuk e dim prejardhjen, si u themeluan, çfarë bën për qytetarët që të marrin rolin e opozitës ose rolin e opozitës në këtë mënyrë, kjo është për ta diskutuar, sepse opinioni ka dilema të tilla. E dyta, po ashtu është shumë e rëndësishme të theksohet se shqiptarët në Maqedoni nuk kanë një strategji të përbashkët, sinimi afatgjate, që edhe ne këtu jemi pjesë e fajësisë, edhe në nivel akademik, nuk i kemi të qartë për një periudhë kohore se çfarë duam të ripozicionojmë ne popullin tonë dhe kombit, në çfarë forme duhet të ndihmojmë, çfarë është në urgjencë dhe çfarë jo. E para, e dyta, po ashtu programet e partive politike, deri tash, asnjë parti politike këtij popull nuk i kërkoi falje. Sepse si kanë realizuar 100% programet e tyre, edhe ti thuhet një herë kërkojmë qytetarët nderuar se ne programet tona e kemi realizuar 80% për 20% e kërkojnë falje. Me thënë, kjo është etike komunikimit me votuesin. Pjesa e dytë, ka falur populli? Po ka falur populli. Ka falur, sepse ka falur gjakun, ka falur shpinë, ka falur pronën, ka falur gjithçka, vetëm e vetëm për qenë kombi i dinjitetshëm dhe për të pasur atë dinjitetin që atë dinjitetin e përbën dhe liria. Mi po, situatat të caktuara, kemi pasur rrethana që nuk është aqe dhe në ato që është prit të realizohet nga partit politikë. Mi po, pjesë e dytë, tani nëse nuk mund të bashkohemi në aspektin politik, individual, grupore, kështu me radhë, deri tash është dëshmuar në Maqedoni se gjithmonë pa marrë parasysh nacionalitetin, partitë politike, e vetme gjë që ka bashkuar ka qenë krimi, format ndryshme. Dhe kjo rezultoi edhe me shpërndarjen e trupit votues shqiptar. Trupi votues shqiptar është i lënduar. Dhe ai duhet të mjekohet nga partitë politike shqiptare, të rikthehen në gjendjen e mëparshme, pra thjesht se ishte rast patologjik, si ko. Dhe tash ju shihni hambarët e partive politike maqedonase gjithmonë tani më kanë shtrirë në hapësirat tonë. Dhe kjo është fenomen që më shqetëson shumë. Sepse, a ka mundësi edhe që sërish të na përsëritet po, edhe në këtë drejtim 2016? Dhe përsëritet sepse tash mënyrë pak më të heshtur, por shumë më intenzive është duke vepruar LSDM, sepse edhe një pjesë të numrëve të caktuara nga gjithë partitë politike shqiptare është duke marrë dhe duke i filtruar njerëzit e vetë në format të ndryshme për të bindur dhe për të votuar LSDM. Po ashtu dhe VMR-ja shumë interesuar të veprojë dhe mënyrë shumë të qetë vepron aktualisht për disa rrethana të caktuara sepse u dëshmua dhe me zgjedhjet e fundit lokale në disa komuna kur u rënditën në bashkëpunim me tjetër. Por, nëse analizohet tabori shqiptar, të paktën ato 4 pika që i përmendëm paraprakisht 3 deri 4 pika, duhet të krijohet një strategji për bashkët kombëtare, në cilën prizëm duhet të ndihmohet dhe në cilën aspekt duhet të kemi një urgjencë dhe ne të bindemi si qytetar për të dhënë votë. E para, e dyta, por ashtu edhe vetë ne si votues, nuk jemi aktiv në politikë bërje në sistemin demokratik. Pra, qofshin shoqëri civile, qofshin ne si grupacione, universitetet, kategoria më e gjerë e shoqërisë është duke heshtur. Edhe ne jemi këtu në heshtje. Dhe heshtja do të thotë se ne ose kemi humbur betejën, ose ja japim të drejtën dikujt të ushtrojë disa padrejtësi. Prandaj strategjia e përbashkët që nuk ekziston te partitë politike shqiptare në përgjithësi, ja deri tash është premtuar se deri më parë gjithmonë BDE thonte se do të shkojmë në NATO, Bashkimin Evropian e kështu me parë, që do zoti u krijë NATO, më thanë është një merit dhe është një arritur. Mirë, po tash e tutje si duhet të veprohet dhe unë besoj që vota shqiptare kësaj radhe detyrimisht duhet të bashkohen, të paktën të marrim ato ulset që na takon si kom, si komunitet, sepse vetë në bast numrit dhe votës, do të kemi dhe peshen dhe rikëthimin e dignitetit. Gjdo grindje për rethana të caktuara, na jep se bëhet fjalë për grupacion e interesi, për jo dhe interesin e përgjithshëm. Unë dhe vetëm një rast për të rëvi Greqinë, se gjithmonë e marë si shembull kështë. Greqia i ka 12 pik ndaj strategjisë përgjithshme në Ballkan si do të veprojë. Pretendimet e para që i ka ndaj Shqipërisë, marja varezave, sepse janë në tërkullim juridike këshumera,
dhe çdo qeveri që ndrohet nga dy pikë i realizon. Ne shqiptarët fatkeqësisht, më thonë më që ne drejt tash, nuk i kemi një strategji të përbashkët, dhe ajo strategji e përbashkët për disa pika duhet të bashkojë pozitën dhe opozitën, sepse njëjtë është pozicia në sistemin demokratik parlamentar, edhe për pozitën edhe opozitën, që nuk bashkëpunojnë, sepse në këtë rast ku nuk kemi qasje, ne nuk e dimë tash kush është pozitë, kush është opozitë. Herë dalje kemi parë disa herë thanë se si pretendoshte të koalicionohet me VMRO. Kemi parë thanë se si do të koalicionohet me LSDM. Dhe këta qytetarët kanë fituar një pjekuri demokratike. Dhe njohin tash çfarë është e drejtë dhe çfarë nuk është e drejtë. Prandaj krijimi një strategjie të përbashkët, nuk do të thotë që të ketë koalicionim, edhe pse insistohet që të bëhet bashkimi, është shumë misardhur, mirë po më tepër është bërë si një reklam, se gjithë pretendojnë për të bashkuar, mirë po realisht veprimet i kanë ndarë. Po. Atëherë, profi, a mendoni se kemi edhe shumë pak minuta deri në fund edhe 5 minuta, shkurt, a do të funksionoj parimi fituesi me fituesin, apo varësisht nga numri i deputetëve nga subjekti politik Maqedonas, i cili do të fiton në këtë garë, pastaj të mund të përzjedhë dhe partnerin e koalicionit nga bloku politik shqiptar. Shqioni. Sepse njëherë nuk u respektuaj parim dhe tani... Fitusi me fitusi njëherë u shkel, dhe me thonë në këtë përbërje, ashtu që diku i jep argument që ta shkel edhe të ardhme, dhe me thonë rah, si standard ma nuk është aktuale dhe aqë që nërushëm. Mund të respektohet, mund të mos të respektohet. Për e shka do të në varet? Do të në varet, fatkecisht edhe kjo një standard politikë bërinë shqiptare, që partitë politike shqiptare pikrisht kjo do t'i vëndojnë pozit që sa më tepër të ullin pazarin të partnerit që tërë Maqedonës. Të bethon, aj që do të ullë pazarin më të vogël politik, që do i ketë më të ullët, aj do vinë shprehe si partneri koalicionit, normal nëse edhe numrat pak nëse përpuse, nëse aj që dëshiron të bëj qeverin, e ka 61-in, mendoj se nuk është e garantuar maj, nuk është i garantuar maj parim, po do të vi parimi i pazarit sa më të ullët. Fatkecisht kështu e parasho, dhe ashtë zoti mos të realizohet kjo që nduket mu si e muqme, por është e muqme, nuk është e pa muqme që edhe kjo të mos do të darme, të të thot edhe një ullje edhe më poshtë të politikë bërës shqiptare. Por të jemi optimist, pikrisht, ka mundësi të dalë, kjo do të më përmbyll, vetëm nëse edhe antarësia e partive politike, që janë të sinqirt, ka antarë shumë të sinqirt në të gjitha partit politike, edhe opinioni publik e orientojnë presioni politik, ka partit politike, kërkojnë përgjegjësi politike, do të ndëshkohen me votë politikisht, vetëm atëherë kemi mundësi që të ngrihet statusi i shqiptarve, edhe politike, edhe kushtetuese, edhe ekonomik, nga se Thomas Jefferson i thotë, njerëzit e varfër janë lëndët e parë për ndërtimin e diktaturave. Profi, një fjali i shkurt, parimi fitusi me fitusin, apo nuk duhet diskutuar nga numri i votave që mund të fitojnë? Duhet të bëjnë liqë rrimë. Dihet të aborët, sepse kjo e preke dhe akoma më shumë. Kjo nuk është vetëm si prof që ndodhin të kaluarët, po këtu ishte kompleta jo cënimi i dignitetit kombëtar shqiptar, dhe jo rrështë ishte pasandaj dhe kaluet dhe votën. Kjo është një praktikë, sa do që mendojmë ne thjesht për nga shqitimi parë, mi për në përbërja shumë rezikshme, sepse njëtim proces ashtu e përçau trungën shqiptar Gjukanovicin e Marinezi. Insistoj që të aderojnë në partinë e ti dhe prishja trungën për 5 ullësve sa i kishin sot në Viga. Prandaj edhe njëta gjë, njëta strategi është më e thellë që prandaj duhet përcaktuat me liqë. Dhejë të komunitetit shqiptar, qëfar përbërja ka dhe qëfar ullës e shkane dhe qëfar mënireve pra. Sepse kjo është edikti i qytetarve shqiptar. Dhe në pjesët tjetër, që po është ajo më esenciale, dhe që jemi në fund të misioni, është edhe një apel imi personal, me thonë në emën të generatave pasarës të këshmenat, toleranca dhe bashkëpunimi gjithmonë e ka shpëtuar njërzimi. Edhe shqiptarët dhe të shpëtoj toleranca dhe bashkëpunimi pa fyerje të respektojmë kodeksin etik dhe traditën historike të shqiptarëve që në vokabularin e tyre fjalë dita nuk përdor. Vetëm edhe diçka të shashtoj, se vetëm mendimi kritik pozitiv kuptohet, ndaj politikë bërjes, edhe aktivizmi qytetar, përgjegjësia qytetarve, do të mbroj politikën shqiptare, do të jetë mbroj
edhe garancë për realizimin e interesave. Dhe sa partitë politike do jenë menaxhuese të procesit. Kaq. Mirë, për këtë ja vle qytetarët të mos pasivizohen politikisht, pa përkundrazi. Do të thonë, përderisa qytetari është aktiv, elitat nuk do të jenë rahat. Kur qytetari nuk është aktiv, elitat politike, përfshirë edhe qeverinë, e ndinë veten shumë komod. Prandaj, ja vlen qytetarit të jetë aktiv në politikë bërë. Po, të shpresojmë se do jetë ashtu, do shohim se çfarë do të ndodhi. Jemi pra edhe në prag të shpërbërjes kuvendit, edhe pse ishte e caktuar shpërbërja e kuvendit për nesër, ajo u prolongua për më 16 shkurt, sipas një rekomandimi të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, si afati fundit. Pra, edhe pse akoma nuk jemi zyrtarisht në fushat, veçmo ka filluar fushata në Maqedoni, partit politike janë në teren, dhe do të shohim sa do ndodhe, çfarë fushate do të kemi. Unë ju falenderoj jashtëzakonisht shumë që ishit sonte, biseduam gjëre gjatë për shumë çështje, besoj që do të shihemi edhe në argumente të tjera. Edhe njëherë ju faleminderit për pjesëmarrjen tuaj. Ndërkohë të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Deri në argumentet e radhës, natë mirë dhe mirupafshim.